Ndahet nga jeta ditën e sotme, profesoresha gjuhës Shqipe. Profesoresha e gjuhës Shqipe në shkollën e mesme ekonomike Isa Buletini në Podujev, Shpresa Restelica, është ndarë nga jeta ditën e sotme. Lajmi për humbjen e saj është bëri ditur përmes postimeve në rrjetet sociale, kundër të tjera janë dhënë detaje edhe për ceremoninë. Varrimi të ndjerës do të bëhet ditën e nesërme në orën 17:00. Tek xhamia e vjetër në Podujev.